një organizat mediatike, kur... Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipëri, në bashkëpunim organizatë në Lëviz Albania, ka organizuar një tryezë trumbullakët në Durrës me gazetarë lokal të vendit, me temë gazetaria vendore dhe raportimi thelluar në bazë të dhënave dhe evidencat. Tryeza i paraprinte thirrjes për shkrimin investigative, që do të publikohen në vazhdimësi nga nisma Porta Vendore, drejtuar gazetarëve lokal. Lidhur me këtë veprimtari, moderatorja Elisa Gjerani, e cila është njëkohësisht dhe drejtuese e nismës Porta Vendore, tha: është një projekt që ka filluar me ambicie të mëdha, sigurisht duke i ardhur në ndihmë jo vetëm aktivistëve për të hulumtuar dhe zhbiriluar brenda faqes, por edhe gazetarëve për të frymëzuar dhe për të shkruar, jo vetëm për Portën Vendore, por edhe për alternativa të tjera të cilat janë hapur kohëve të fundit, dhe për të pasur një gazetari të pushtetit vendor më cilësore, sigurisht nëpërmjet kësaj dritareje të hapur që lejon bashkëveprimin dhe publikimin e tematikave që deri dje kanë qenë aty, i kemi parë, por nuk kemi guxuar mbase t'i afrohemi dhe të hulumtojmë mbi to. Gjerani bën me dije se do të organizohet një konkurs për zgjedhës për të prodhuar artikuj investigativ për pushtetin vendor. Në këtë përzgjedhje do të marrin pjesë gazetarët punësuar në mediat e lira ose edhe gazetarë në profesion të lirë. Gjithë problematikat që mund të ketë pushtetin vendor, ne i atashëm gazetarë duke bërë artikuj, lajme, artikuj të thelluar, analiza, dhe në këtë takim të sotëm jemi në kuadër të thirrjes parë investigative që bën Porta Vendore, ku do të ketë tre gazetarë fitues nga propozimet që ne do të marim, që do të fillojnë punën dhe për rreth 3 muaj ata do të realizojnë artikujt e tyre investigativ në lidhje me një ngjarje të rëndësishme të pushtetit vendor, siç mund të jetë klientelizmi, siç mund të jetë korrupsioni, siç mund të jenë mos transparenca dhe mungesa e transparencës në vendimet të caktuara jo vetëm të Këshillit Bashkiak, por edhe të kryetarit të bashkisë. Fituesit e konkursit do të përzihen nga një juri e pavarur gazetarësh dhe ekspert të fushës.